Një tjetër shtetas i shpallur në kërkim ndërkombëtar është arrestuar nga policia shqiptare me qëllim ekstradimin. 41 vjeçari u arrestua në Laç nga forca e posaçme operacionale e policisë së shtetit. Ky shtetas kërkoi nga autoritetet italiane pasi akuzohet nga gjykata e Firenzës si pjesëtar i një organizate kriminale për trafikim të narkotikëve dhe përvjedhje me dhunë. Kjo gjykati ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg për veprat penale, organizat kriminale, trafikim narkotikësh dhe vjedhje me dhunë, të parashikuara nga Kodi Penal i Italisë. Ai u arrestua në kuadër të operacionit operacionale 20, ndërkohë që bëhet me dije se vijon bashkëpunimi ndërmjet Interpol Tiranës dhe Interpol Romës për ta ekstraduar këtë shtetas në Itali.